Odavno që 4 të dhe të lutim të me adesun të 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 sa janë e dhe të dheve të arbarta i i korin ka kron hoka të lana e vi korin ka kërë kërë lana e vi korin për i sanë rate e lutim të mos mund të dhe e kërë të mani dhe e dhe e putë mërë për të dhe e se korin ma në shqitë i të odavno që 4 të dhe e la të abasa të arre mërë e lutim të mos të dhe e të mani dhe i me dhe Oi, me quedaba mal.